Meditim mbi të dielën e 11 të Lukajt. Të nderuar miq të Radio Sngjallja, në këtë meditim të sotshëm kemi shkëputur fjalën e kryepiskopit Anastas rreth kësaj të diele dhe titullohet ftesa më e rëndësishme. Tha Isui, një njeri bërë një darkë të madhe dhe ftoi shumë. Edhe në kohën e darkës dërgoi shërbëtorin e tij që të thoshte të ftuarve: "E jani se tani të gjitha janë gati." Edhe të gjithë, si të ishin në një mendje, nisën të hiqeshin me njëan. I pari tha: "Bleva një arë dhe kam nevojë të dalë ta shoh. Të lutem të më ndihesh." Edhe një tjetër tha: "Bleva 5 pendqe dhe po shkoj ti provoj. Të lutem të më ndihesh." Edhe një tjetër tha: "Mora grua dhe prandaj nuk mund të vi." Edhe ai shërbëtori erdhi dhe ja tregoi të Zotit këto. Atëherë i Zoti shtëpisë u zëmërua e i tha shërbëtorit të tij: "Dil shpejt në rrugët e në përullët e qytetit dhe fut këtu brënda të varfrit e të gjymtuarit, edhe të çalët e të verbrit." Edhe shërbëtori tha: "Zot, u bë siç urdhërove, po ende ka vend." Edhe i Zoti i tha shërbëtorit: "Dil në përudh e në përgardhe dhe shtrëngoj të hynë, që të mbushet shtëpia ime, sepse po ju them juve se asnjë nga ata njerëz që qenë ftuar nuk do të shijojnë darkën time. Ejani se tani të gjitha janë gati." Gjatë një darke, pasi një nga të ftuarit tha me zë të lartë se luma i që do të haj bukur në mbretërinë e Perëndisë, Zoti Jezu Krisht rrëfeu këtë paraboli për të hedhur dritë mbi disa anë të kësaj teme të rëndësishme. Me ikonën e darkës së madhe që përdor Zoti, na zbulon se ftesa për në mbretërinë e Perëndisë është ftesë në një të kremte të gëzueshme. Për të gëzim nuk mund ta shijojnë ata që përbuzin ftesën. Në kohën kur Krishti jetonte në tokë, simboli më i gjallë i gëzimit ishin gostit. Për këtë arsye, Zoti nxjerr në pa darkën si simbol të mbretërisë së tij. Një gëzim i ngjashëm, por me përmasa më të gjera, në nivel më të thellë, është bërë gati për çdo që pranon ftesën e Krishtit dhe bëhet antar i ndërgjegjshëm i kishës së tij, që është ikona dhe simboli i mbretërisë së tij. Ky ngazëllim arrin kulmin dhe tërë plotësinë e tij në darkën e madhe, në perëndimin e historisë së botës, pas fundit jetës sonë mbi tokë. Atëherë, kur ne do të ulemi tokë dhe do të bashkëbisedojmë ballë për ballë me Zotin e gjithësisë. Perëndia nuk na dërgon të kryejmë ndonjë detyrë të mundimshme, nuk na kërkon angari apo skllavrim. Ai na fton në një gosti të gëzueshme, sepse nuk ka gëzim më të madh se sa të ndodhesh pranë tij, se sa të jetosh plotësinë e dashurisë. Ai është dashuria. Të shijosh bukurinë e tij. Ai është bukuria absolute. Të shndritesh bashkë me të në dritën që nuk perëndon. Sigurisht për shumë njerëz që nuk bëjnë jetë të tillë shpirtërore, këto mesazhe duken të pakuptueshme. Nevojitet para përgatitje, ndryshimi mendjes, njohuri, asketizëm që të mund të marrim frymën atmosferën e dashurisë së tij, të jetojmë paqen e tij, të një cilësie tjetër. Brenda kësaj gjuhe simbolike, mesazhi është gjithmonë i qartë. Nuk duhet ta shikojmë ftesën për mbretërinë e Perëndisë si diçka që nëse nuk e pranojmë do të ndëshkohemi, por si diçka shumë të vyer që nëse tregojmë indiferent do ta humbasim. Rastin për t'ju ofruar diçka që ka lidhje me këtë gëzim të madh e kemi edhe në kohën e tanishme mbi tokë, sepse edhe këtu kryhet që nga epoka e darkës së madhe, një darkë hynore, derisa të vijë përsëri biri në ardhjen e tij të dytë. Misteri i Eukaristisë hynore, në të cilën Krishti i fton të gjithë të titë që të parashijojnë bashkimin me të, që të ecin në ritmin e jetës së dashurisë së pafund të Trinisë së Shenjtë. Kjo pjesëmarrje ndërgjegjshme në misterin e sakrificës dhe të ngjalljes së tij përbën parashijim të jetës së përjetshme, si edhe parakusht për pjesëmarrjen në darkën e përjetshme të mbretërisë së tij. Me të vërtetë po ju them juve, nëse nuk hani mishin e birit të njerëzit dhe nëse nuk pini gjakun e tij, s'keni jetë në veten tuaj. Ai që ha mishin tim dhe pi gjakun tim ka jetë të përjetshme, edhe unë do ta ngjall në ditën e fundit. Sepse mishi im
është me të vërtet ngrënie, edhe gjaku im është me të vërtet të pirë. Ai që ham mishin tim dhe pi gjakun tim, mbetet tek unë, edhe unë tek ai. Por ka edhe një lidhje të brendshme mes darkës përfundimtare në mbretërinë e qiellit dhe tjetrës Eukaristisë synore që kisha mori nga çasti i parë dhe vazhdon ta kryej deri më sot. E para është diçka që e shpresojmë. E dyta, tashmë realizohet para nesh, është konkrete. Zoti na fton vazhdimisht në ta. Ftesa e tij bëhet shumë këmbgulse në periudhat e të kremteve të mëdha, siç është krishtlindja që po afron. Mohimi i ftesës. Të ftuarit e parabolisë i përgjigjen ftoht ftesës fisnike që drejtohet papritur. Nuk thon as faleminderit. Bleva një arë dhe kam nevojë të dalë ta shoh. Nevojë ngushtme. Ka frikë se mos lëviz ara nga vendi. Një lloj sikur darka të zgjasë për muaj të tërë dhe të mbjella të shkonin dëm. Bleva 5 pendqe dhe po shkoj ti provoj. Në rregull, mund të shkosh në darkë dhe ti provosh. Përse me kaq ngut? Këta të dy e ndjejnë ndoshta sjelljen e tyre jo të mirë dhe shtojnë pas shfaqësimit. Të lutem, më hiq nga darka. I treti i thot prerë. Mora grua dhe prandaj nuk mund të vi. Me sjelljen e këtyre të ftuarve, përshkruhet jo vetëm qëndrimi i judenjve, të cilët ishin të parët që nuk ju përgjigjen derit dhe besimin që Perëndia tregoi ndaj tyre, por në përgjithësi ikonizohen edhe të gjithë ata popuj dhe njerëz të veçantë që imituan shembullin e tyre. Të gjithë ata që u nderuan nga Zoti gjithësisë dhe në fund e përbuzën ftesën e tij të veçantë. Sa shumë justifikime të ngjashme të kohës sonë reflektohen brenda justifikimeve sipërfaqësore që nxjerrin personat në këtë paravoli. Edhe sot vazhdon e njëjta taktikë. Ndryshojnë fjalët, por ekziston ftohtësi dhe arrogancë ndaj Zotit të botës. Shumë veta nxjerrin si shkak punët e shumta, që të mos e studiojnë shkrimin e shenjtë, të mos luten, të mos shkojnë në kishë, të mos kungojnë. Shumë të tjerë justifikojnë me detyrimet e ngushtme personale apo familjare kur duan ta shmangin ftesën e Perëndisë. Por kur shkojnë në një heng ose zbavitje, kur mbasin orë të tëra me biseda pa vlerë, atëherë e gjejnë kohën madje me tepri. Pra, nuk ekziston ngushtësia e kohës, por në të tilla raste ekziston gjithmonë ngushtësia e zemrës dhe e mendjes, kur përdorim shfaqësime të këtij lloji për të justifikuar të pajustifikueshmet. Dojmos, ato që e bën një njeri të mos pranoj ftesën, nuk janë gjithmonë gjëra të qortueshme. Në kushte të tjera janë të lishme dhe të lavdërueshme. Por në fund fare, këto të mira që kanë rëndësi dytësore, kthehen në shkaqe që të mbasin qelloret. Nuk ishte veprim i gabuar që i pari të shikonte tokat e tij, apo i dyti kafshët që bleu, ose i treti të tregonte kujdes për gruan. Të gjitha këto janë të lishme dhe normale, por është tragjike që prapa këtyre justifikimeve dhe detyrimeve të mbulojmë mosbindjen ndaj vullnetit Perëndisë. Këto gjëra mund të kryeshin mjaft mirë në një kohë tjetër. Është gabim i tmerrshëm ai që bën shumë njerëz, të cilët lejojnë të përthithen tërësisht nga përkujdesjet jetësore dhe e përqendrojnë gjithë vëmendjen tek ato. Sa më të bekuara të jenë duke justifikime që shfaqen, aq më të rrezikshme janë ato, sepse indiferenca që përbën rrënjën e mohimit të vullnetit të Perëndisë kamuflohet më mirë pas punës serioze në thonjza dhe të ngushtme, dhe kështu mashtrojmë edhe veten. Kur dikush përthithet plotësisht nga të përditshmet, rrezikon të harrojë përjetësinë. Në pjesën e fundit të parabolisë, i Zoti i shtëpisë i jep urdhër shërbëtorit të sjellë në darkë të përbuzurit dhe të përndjekurit, të varfrit dhe të gjymtuarit, edhe të çalët edhe të verprit. E dërgoj të sillen në dhomën e pritjes ata që nuk prisnin të bëhen një deri tillë. Kështu, parabolia na tregon se ftesa e Perëndisë për mbretërinë e tij është mbi të gjitha ftesë e hirit. Ata që u mbrodhën në fund fare nga rruga dhe tregjet nuk kishin asnjë mundësi në gjendjen që ishin për të pasur një favor të tillë. Ftesa nuk u bëhet për shkak të meritës së tyre, por për shkak të mikpritjes së të Zotit të shtëpisë. Të gjithë ne që ndodhemi brenda oborrit shpirtëror të kishës dhe marrim pjesë në ngazëllimin e misterëve të Perëndisë, le të mos përfytyrojmë gjëra të mëdha për veten tonë. Vendi ynë pranë tij është merit e hirit të tij, jo e vlerës sonë personale. Të nderuar miq të Radios Ngjallja, pjesa që lexuam ishte shkëputur nga libri i kryepiskopit Anastas, Rreze nga drita e ungjillit, vjeshtë dhe dimër, të cilin ne presim të na botohet së shpejti.
dëgjuat meditim mbi të dielën e 11 të Lukajt.